Frank Wisner, ish emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për statusin e Kosovës, tha se gjatë presidencës së tij Donald Trump dhe administrata kanë paralajmëruar në disa raste për mundësinë e tërheqjes së trupave amerikane nga Kosova, teksa prania e tyre në kuadër të misionit paqëruajtës të NATO-s, KFOR, shihet si garanci për sigurinë e Kosovës. Nga ana tjetër, David Phillips nga Universiteti i Columbia-s ka paralajmëruar pasoja të konsiderueshme në këtë aspekt. Nëse Donald Trump do të rizgjidhet president. Një nga gjërat e para që Trump do të bëj është vlerësimi i politikës amerikane dhe interesave të sigurisë. Unë do prisja që baza ushtarake amerikane në Kosovë, Boswell, të eliminoj gradualisht. Gjithashtu çdo hap për ta futur Kosovën në NATO do të pezullohej, deklaroi Phillips. Kurse Frank Wisner, ish emisari SBA-s për statusin e Kosovës, argumentoi se forcat amerikane përmbushin një rol të dyfish në Kosovë, duke vepruar jo vetëm si mbrojtëse, por dhe si simbol i angazhimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk është mirë të mendosh se çështjet e kësaj natyre zgjasin përgjithmonë, por duke patur parasysh gjendjen e pazgjidhur të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, shpresoj se trupat amerikane do të vazhdojnë të jenë pjesë e regjimit të sigurisë, në të cilin jeton Kosova, thesoi Wisner. Me një kandidate që nuk e ka patur Kosovën në portofolin e saj të karierës dhe me një tjetër kandidat të paparashikueshëm në vendime, mbetet e paqartë nëse Kosova do të vazhdojë të ketë një aleat konstruktiv në Shtetet e Bashkuara apo do të përballet me pengesa të reja. Sipas fjalëve të ambasadorit Frank Wisner, Kosova duhet të ketë durim, të fokusohet në ngritjen e kapaciteteve ekonomike si dhe në përmirësimin e qeverisjes, pa pasur iluzione se do njihet shpejt nga Serbia dhe do t'i hapen rrugët për integrim në Bashkimin Evropian apo OKB. Si Republikë e Kosovës që përbën popullin më pro-amerikan në botë, jemi me fat që tek SBA-ja kemi patur mbështetjen e të dy kampeve, si ai demokrat dhe kampi republikan. Ministre e jashtme Donika Gërvalla ka thënë se nuk sheh asnjë sinjal që mund të ketë ndryshime lidhur me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës, pavarësisht nëse do të fitojë Partia Demokratike apo ajo Republikane. Kryediplomatja Gërvalla gjatë një konference për media në Luksemburg ka folur dhe për procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, teksa ka ripërsëritur qëndrimin e saj se nën udhëheqjen e Miroslav Lajçak nuk ka patur rezultatet dëshiruara. Ajo ka potencuar se javën e kaluar në Këshillin e Sigurimit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara ka folur për rrezikun e madh që vjen nga Serbia dhe Rusia. Ky është paralajmërim serioz për të gjithë ne që na detyron të angazhohemi edhe më shumë për sigurinë dhe stabilitetin e rajonit ton. I referohem sulmit të 24 shtatorit të vitit kaluar në Banjsk të Zveçanit, i cili gabimisht interpretohet si incident izoluar dhe jo si një përpjekje strategjike për okupim territoresh. Vetëm falë reagimit ton të fuqishëm kemi arritur të shmangim atëherë një pushtim të territorit ton dhe nuk duhet të supozojmë se Putini dhe të tjerë e shojnë këtë si përpjekje të dështuar, si fundin e synimeve të tyre, deklaroi Gërvalla. Kryeministri Kosovës Albin Kurti gjatë fjalimit në kuadër të Forumit Ekonomik të Vjenës ka deklaruar se progresi ekonomik i Kosovës është i ndërlidhur ngushtë me progresin e të gjithë fqinjve rajonal, duke shtuar se suksesi një vendi përkatës nuk mund të arrihet nëse vendet e rajonit nuk përparojnë njëkohësisht. Progresi vendit tonë është i lidhur ngushtë me progresin e fqinjve tan. Nuk mund të shkëlqesh përjetësisht në një rajon nëse nuk shkëlqejnë njësoj të gjithë. Ne jemi të angazhuar për të punuar së bashku, sepse besojmë se të gjithë do të përfitojnë, kur rajoni është më i begat dhe më i sigurt, ka theksuar kreu e ekzekutivit kosovar. Duke folur në edicionin e si vjetmë të iniciativës rajonale, që ka në fokus kryesor bashkëpunimin ekonomik në mezvendeve të Europës lindore dhe jug lindore, Kurti ka theksuar se vendet e Ballkanit perëndimor duan të antarsohen në Bashkimin Evropian, si dhe në Aleancën e Atlantikut Veriut, përjashtuar Serbinë. Unë besoj se do të avancojmë shumë shpejt nëse nuk do të ishin disa tendenca autokratike dhe një mendësie prapambetur dhe ekspansioniste disave, ka potencuar kryeministri Kurti. Kujtojmë se bashkësia organizuar ndërkombëtare prej vitesh bën përpjekje të rrisë bashkëpunimin ekonomik mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, rajoni i cili është i rrethuar nga armiqësitë etnike dhe t'i çojë drejt integrimeve euroatlantike. Por pavarësisht përpjekjeve, ka ngjecje në përmbushjen e këtij vizioni për rajonin.
Daniel Server, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin John Hopkins në Shtetet e Bashkuara, një erazi i njohës i dalluar i zhvillimeve politike në rajon, ka paralajmëruar kaos në Ballkanin Perëndimor. Nëse kandidati republikan në Shtetet e Bashkuara Donald Trump fiton zgjedhjet presidenciale amerikane. Në një intervistë për të përditshmen Malazeze Pobjeda, teksa ka komentuar ciklin e ri zgjedhor në SBA, ai ka theksuar se ndryshimet do të fillojnë shumë shpejt. Nëse Trump fiton posaçërisht në kontekstin e konfliktit midis Kosovës dhe Serbisë. Server gjithashtu ka konsideruar se Serbia mund të bëjë përpjekje pushtimi. Serbia mund të përpiqet të pushtojë veriun e Kosovës, edhe Republika Srpska mund të shkëputet nga Bosnia e Hercegovina. E gjitha kjo mund të ndodhë para inaugurimit të presidentit të ri më 20 janar. Ka vlerësuar profesori amerikan, ndërsa ka bërë thirrje për administratën aktuale të SBA-s që të shmang fatkeqësinë nëse Trump vjen në shtëpinë e bardhë. Departamenti i Shtetit dhe Ministria e Mbrojtjes duhet përgatiten tani dhe të parashikojnë ngjarjet në rajon edhe para zgjedhjeve. Eurofori dhe KFOR-i duhet jenë të gatshëm që të kundërshtojnë lëvizjet për të ndarë Kosovën dhe Bosnjë e Hercegovinën. Planet për përforcime duhet jenë gati, ka potencuar Server. Ai ka përmendur dhe rolin e diplomatit kontravers Richard Grenell, i cili në kohën e administratës së Donald Trump ka qenë emisar i SBA-s për dialogun Kosovë-Serbi, i cili sipas profesorit amerikan ka qenë pronë ndarjes së Kosovës, duke qenë se ka shtyrë përpara propozimin për ripërcaktimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk jam nga ata që besojnë se Grenell mund të bëhet sekretar shteti, por ai mund të zërë vendin e Jim O'Brien në pozitën e ndihmës sekretarit për Europën dhe Eurazin. Sa po të rihapet opsioni i shkëputjes, ai do të zgjerohet. Popullsit do të fillojnë të lëvizin, dhuna do të jetë e pashmangshme, ka vlerësuar ndër të tjera Server. Zgjedhjet amerikane vijnë në kohën kur Washingtoni ka shtuar përpjekjet për të zbutur tensionet në Ballkanin Perëndimor, posaçërisht mes Kosovës dhe Serbisë. E përkundërt analistët nuk presin që politika amerikane ndaj rajonit të ndryshojë rinjësisht, liderët në Kosovë dhe Serbi kanë shfaqur preferencat e tyre presidenciale. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë fjalimit në kuadër të forumit ekonomik të Vjenës ka kërkuar nga Serbia të lehtësojë procedurat e tranzitit për të huaj, që destinacion të parë kanë Kosovën, duke shtuar se lehtësimi i procedurave është i domozoshëm për marrëdhënie të mira fqinjësore, si dhe për bashkëpunim ekonomik. Serbia duhet i lejojë të huajt destinacionit cilve është Kosova, që më pas të mund të shkojë në Serbi. Fatkeqësisht, kushdo që vjen nga Austria në Kosovë nuk mund të vazhdojë për në Serbi pa shkuar më parë në Maqedoninë e Veriut, sepse sipas pikpamjeve të tyre, hyrja e parë në Kosovë nënkupton hyrje të paligjshme në Serbi. Duke folur në edicionin e si vjetmë të iniciativës rajonale, që ka në fokus kryesor bashkëpunimin ekonomik në mesvendeve të Europës lindore dhe juglindore, kreu ekzekutivit kosovar ka prekur dhe çështjen e hapësirës ajrore, duke kërkuar nga Serbia lejimin e fluturimeve komerciale për dhe nga Kosova. Fluturimet nga Vjena në Prishtinë dhe Anasjeltas mund të jenë shumë të shkurtra dhe më pak të ndotura nëse Serbia i lejojnë aeroplanët komercial të fluturojnë në parapsirën aerore të Serbisë. Destinacionit cilve është Prishtina, ka deklaruar ndër të tjera shefi i qeverisë Kosovës në bazë të njoftimit të zyrës së kryeministrit. Kujtojmë se avionët që aderojnë apo nisen nga aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari në Prishtinë nuk mund të kalojnë në parapsirën aerore të Serbisë tani e 25 vjet nga intervenimi humanitar i NATO-s. E hapjen e hapësirës ajrore, kryeministri Kurti e ka kërkuar dhe në mbledhjen e fundit të samitit procesit Berlinit, që u zhvillua në tetor të vitit 2024. Zgjedhja amerikanëve më 5 nëntor do të ndihet anembang globit deri në Kosovë dhe do t'i ndikojë politikat në një mënyrë apo tjetër. Në garën për të parin e shtëpisë së bardhë janë Kamala Harris nga Partia Demokratike, aktualisht zëvendës presidente, dhe Donald Trump nga Partia Republikane dhe president nga viti 2017 deri në vitin 2021. Për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, rezultati i zgjedhjeve të 5 nëntorit duket se do të ketë pak
pasoja për bashkëpunimin dhe partneritetin e vazhdueshëm. Ai mbetet i bindur se përkushtimi i tij për t'u angazhuar me lider me preardhje të ndryshme politike do të vazhdojë. Por për analistët në Shtetet e Bashkuara situata nuk do të jetë aq e thjeshtë. Fillimisht me luftën në Ukrainë, konfliktin në Lindjen e Mesme dhe kontekstin territorial në detin e Kinës Jugore, Kosova nuk do të depërtojë lart në agjendë. Pastaj kujtojmë se kandidatët në garë janë krejtësisht të ndryshëm. Kamala Harris me aspak përvojë në Ballkanin Perëndimor dhe Donald Trump i njohur për qasje transnacionale apo shit dhe blej. Frank Wisner, ish emisari SBA-s për statusin e Kosovës, tha se problemi më i madh i Prishtinës është mosmarrveshja me Beogradin, e cila vazhdon të mos i njohë pavarësinë edhe gati 17 vite pas shpalljes së pavarësisë, dhe Wisner nuk pret ndonjë lëvizje në këtë drejtim, edhe nëse Kamala Harris zgjidhet presidente. Nga ana tjetër, David Phillips, drejtori i programit për ndërtimin e paqes dhe të drejtat e njeriut në Universitetin e Columbia-s, ndan pikpamje të ngjashme. Ai nuk pret ndonjë veprim domethënës prej Harris në lidhje me marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë. Wisner nuk e përjashton mundësinë që Trump të eksplorojë ndarjen e Kosovës si një zgjidhje të shpejtë dhe kujtoi se një marrëveshje për shkëmbim territoresh mes Kosovës dhe Serbisë përgjatë vijave etnike është përfolur në vitin 2020 gjatë mandatit të parë presidencial të Donald Trump. Nga ana tjetër, David Phillips u shpreh po ashtu se Trump e shën ndarjen e Kosovës si një zgjidhje të shpejtë për marrëdhëniet e saj të trazuara etnike dhe kjo sipas tij jo vetëm që do ta destabilizojë Kosovën, por do të hapte edhe kutinë e Pandorës edhe në shtete të tjera multietnike të Ballkanit, si Maqedonia e Veriut, Bosnia e Hercegovina apo Serbia. Kujtojmë se në muajin maj dhëndri Donald Trump, Jared Kushner, ka bërë kontratë me shtetin e Serbisë për ndërtimin e një hoteli luksoz në vendin e një ish baze ushtarake në Beograd. Richard Grenell, i cili në kohën e administratës Trump ka qenë përfaqësues i SBA-s në dialogun Kosovë-Serbi dhe ka shtyrë përpara marrëveshjen për shkëmbim territoresh, ka zhvilluar po ashtu marrëdhënie të ngushta me qeverinë e Serbisë. Donald Trump së fundmi e ka cilësuar Grenellin si pretendentin kryesor për pozitën e sekretarit shtetit, nëse ai do të merrte timonin e shtëpisë bardhë.